Fregata greke ka ardhur në Himar, Rama befason me përgjigjen. Kryeministri Edi Rama sqaroi opinionin publik se nuk ka asnjë marrëveshje për detin. Nuk ka asnjë marrëveshje. Për të pasur një marrëveshje duhet pasur një grup negociator. Pas negociatave, marrëveshja duhet kalojë në kuvend dhe pastaj tek presidenti. Ju them që të mos mbyteni me një lug ujë. Se ka edhe nga ata që më shkruajnë se erdhi fregata greke në Himar. I them atij se maksimumi është Monika me kanoe që i është dukur fregat greke, ka thënë kryeministri Rama.